Përshëndetje të dashur miq, unë jam Blerina dhe kjo është Blokonomi. Tashmë siç e dini, jemi me projektin Forti Under 40, iniciativë kjo e ndërmarrë nga Woodward Albania dhe Blokonomi. Ju e dini dhe jeni mësuar që në podcastet tona ne mundojmë të promovojmë histori suksesi, ngjarje, dështime të secili prej sipërmarrësve që është pjesë e listës të nominuar të Forti Under 40, ndaj dhe sot do të ndajnë rrugëtimin e tyre tre panelistët tanë të radhës. Unë në kënë kam kënaqësinë të kem sot në panel e Viola Daka, e cila është themeluese e Phoenix Studio. Përshëndetje Viola dhe faleminderit që pranove ftesën tonë. Përshëndetje, faleminderit juve. Kam Elton Berberi, themelues i Zeus Publicity, më korrigjo nëse unë thua është diçka gabim. Faleminderit Elton që pranove ftesën. Dhe kemi gjithashtu edhe Sebastiana Bytyçin, e cila është themeluese e Al Textil. Përshëndetje Sebastiana, faleminderit që pranove ftesën. Përshëndetje Blerina, faleminderit për ftesën dhe suksese për këtë iniciativë që keni marrë. Shumë faleminderit, kemi dhe ne nevojë për sukses. Unë do e nisë këtë podcast tonë të radhës duke kërkuar të di më shumë rreth biznesit tuaj dhe historisë që fshehet pas biznesit të secilit të prej prej panelit të sotëm. Mund ta nisim me Sebin? Okej, okay, si doni. Atëherë, rrugëtimi im në këtë fushë ka nisë komplet shu rastësi, pas disa vite që punoja në misjatë publike, dhe nuk po e gjeja vetën, atëherë mendova, okej, të bëj pak pushim dhe të shoh në një variant tjetër, në një punësim tjetër që mund të gjesha vetën diku më mirë. Kështu që isha në një periudhë pauze, dhe në një bisedë familjare ndëgjova që vjerri im po hapte një aktivitet fason me disa të tjerë dhe u vetë prononcova që të shkoja dhe të shifja se qa po bëheshte, si po esnin punët, të kuptojme që kompania ishte në Lushnjë dhe unë do të bëja rrugën që do di Tiran Lushnjë për të parë, për të kontroluar pak situatën, pa e njohur fare si fush dhe si aktivitet. Basi kaluan disa ditë, prapu vetë shpallë dhe i thema mund të drejtoju më të kompani, se përshifësha i gjyre që së pëmë pëlqenin dhe mora iniciativën për të marë dhe për të njohër më shumë këtë fush. Si gjithë të aktiviteti ka veprimtari kryesore, prodhimin e veshjeve profesionale, dhe nga i moment fillova si administratora. Mbas 2 vjetësh nga një kompani që punonte si nën kontraktor e një kompanie tjetër në Shqipëri, u realizua një kontratë e parë dhe u bëm prodhues direkt me klient gjerman. Dhe shkurtimisht po e përmbledh pak që mos hy në detaje. Nga një prodhues për një kompani tjetër shqiptare, kaluam në prodhues direkt me një kompani gjermane, dhe krahas këtij aktiviteti që isha thjesht administratore, mendova pse jo të hap dhe një aktivitet paralel për të lehtësuar pak pjesën doganore. Do me thënë, ishte më shumë për një qëllim, jo për të menduar shko sa unë po marë përsi për të bëmë një si për marëse. Duke parë që gjërat po shkonin mirë, në fund të 2020-s menduam që aq shumë sa isha e përfshirë në administrimin e kompanisë dhe kaq shumë të që merresha me çdo gjë, qoftë me organizimin, qoftë me marrëdhëniet me klientët, tash okay, se bi ka ardhur momenti që ti jo vetëm administratore për të marrë përsipër dhe diçka më shumë. Kështu që kompania e dytë që i punon të paralelisht me kompaninë që unë administratore, ishte Al Textile, që është kompania e ime, dhe menduam që tashmë nga një kompani vetëm distribucion, që shpërndan të vetëm punë, të vazhdojnë të veprimtarin e prodhimit. E bisi ishte kalimi nga administrata publike në sipërmarrje? Shpresoj mos të rikthehem në administratë publike. Nuk e kam gjetur veten, nuk jam tip që mjaftohem me një tetor punë. Unë e dua punën, përfshihem plotësisht
dhe nuk e gjeja vetën në administratë, sepse më dukte një punë shumë pasive, nuk shkoja me kënaqësi. Okay, kisha kolegë që kaloja shumë mirë, por pjesa drejtuese nuk më përshtatej. Nuk ishit me filozofinë tënde të të bëri biznes dhe të shkuari drejt tregut. Po. Unë do doja të e djela, po si e ke nisur Phoenix Studio, ose nëse ke pasur dhe diçka tjetër më përpara, dhe pastaj ke kaluar te Phoenix Studio? Jo, në fakt, Phoenix-i ka qenë eksperimenti im i parë, dhe jo i vetë. Kështu që unë, momentin që kam nisur Phoenix-in, kam qenë një mosh të për të vogël, dhe mund të theme për të gojën që është eksperiment, sepse realisht nuk dhja që po nisja dhe ku po shkoja. Do me thënë, ishtë, suksesi i Fenixit, unë absolutisht nuk dua asë njerë që sot të quaj merit time, apo të kujdoj që punën në mua. Është pak rastësor, është pak ironike se si ka ardhur, ishte hyrja në treg, ishte shumë, shumë rastësore, as pak e qëllim, shka, as pak strategji, ishte vërtet për të çuditur, por me kalimin e vitit të parë, duke sigurisht çdo sipërmarrës, nëse mund të quhet, sepse për mendimin tim pa kaluar 2 vite askush nuk quhet sipërmarrës dhe biznesi nuk mund të quhet biznes, flasot mbas 8 vitesh, kupton? Se po të flasim për atëherë ishin tekstualisht fjalët që po thoja në fillim. Pra, një eksperiment, dua të hap diçka, kam dëshirë të bëj diçka, njësoj si Serbi dhe unë me dëshirën për mos të punuar diku tjetër, mos të varur në një mënyrë apo në një tjetër. Kështu që kështu startoi Feniksi. Feniksi erdhi nga një ide, ka qenë thjesht një situash një dritare vogël ku pasqyroheshin ide për femrat, për mënyrën e mirëmbajtjes, diçka që unë e bëja gjithmonë në kohë të lirë. Dhe më pas u duke evidentuar rastësisht dhe pa qëllim unë në atë mosh mungesën e tregut në këtë fushë, mendova pse jo kur kudo në për Europë filloi procesi po bënte shumë buj, në Shqipëri tregu ishte totalisht bosh. Pra një ndër favoret që unë e quaj rastësi, sot në gjuhën e biznesit quhet ai studimi i tregut që ne bëjmë përpara se të startojmë një biznes, që unë nuk e bëra, por ishte bosh. Në atë kohë tregu ishte bosh dhe mua fati imi mirë dhe i Feniksit në të mes ishte që patëm një terren shumë të favorshëm për të ngritur, për të krijuar baza shumë të forta. Po, përveç se fatit fillestar, atë që quhet fati i atit të provorit një gjë në herë të parë, çfarë ka ndryshuar në 8 vite në industrinë të cilën ti operon? Do të thonë, të ka vazhduar fati të mbajë në 8 vite Ja. apo të përballur me tregun dhe me ato sfida që të ka? Sigurisht që unë nuk isha njeriu i vetëm që rastësisht u ndodha në një treg shumë të lirë, sepse ndërkohë që unë u ndodha rastësisht shumë të tjerë kishin piketuar dhe spikatur, flas për njerëz që ishin pak më të mëdhenj se unë dhe dinin të studionin tregun. Kështu që unë mund të isha e para, por për shumë pak kohë e vetmja në fushë. Sepse shumë shpejt ky lloj tregu u mbush, ne numërojmë sot pafund studio që bëjnë të njëjtën punë apo biznese të cilët e kanë deg ekstra, shërbim ekstra këtë në studio të sallonet apo qendrat estetike. Kështu që pa diskutim që mua nuk më shoqëroi më ajo rastësia, u desh shumë punë, është zakonisht shumë punë, tash viti i parë ishte pak i qetë, dhe më pas pa diskutim që sigurisht dhe unë kisha hyrë pak më në temë të biznesit, arrija të bëja një mini studim tregu, po shikoja që po shtohej shumë konkurrencë, po shikoja gjithashtu që produkte po lançoheshin pafund, po shikoja seminare që po organizoheshin për perfeksionim të këtij profesioni, por ajo që mua më ka ndihmuar jashtëzakonisht më shumë, nuk është absolutisht pa dashur t'ju vlerën seminareve apo trajnimeve që kemi bërë për të specializuar më tepër në fushën tonë. Mua personalisht, se Vjol më kanë dhënë shpunë të shumë të madhe, trajnimet mbi biznesin që kam ndjekur. Pra, nuk është, të paktën në opinionin tim, nuk është as pak, jo as pak e rëndësishme, por nuk duhet vetëm që të jesh
profesionist shumë i mirë. Të bësh biznes është diçka tjetër. Çdo gjë që marrim iniciativën, në çdo fushë që tentojmë të hym, sigurisht profesionisti është profesionist, por duhet patjetër 1% biznesmeni në normalisht. Në çdo individ. Pastaj kthehen në menaxhim të ardhurash edhe financat e brenda që po si pata si një ato sinjori, pastaj thjesht je punonjës i vetë industrisë tënde. Faleminderit që ndave me ne historinë tënde të nisjes së Viola. Elton, si ka nisur Zeusi apo çdo iniciativë tjetër që mban nën emrin tënd? Okej, okay. Më gjohë mirë, se ka duha. Po, shumë mirë, mirë. Okej, okay, atër idea, unë si Elton ka nisur disa së përmare tjera, para se të përfundoja, le të themi, se quaj rekrutimin më të gjatë timin, por që të pas sukseshme, dhe sa që arrita në atik, thash, okej, okay, ti nuk bësh për këtë më abet, nuk e blum, edhe filloha në i kompani i fëtërimesh, isha drejtora i tje, isha mirë, më mërë e rokë të këndshme, dersa lindi një nevoj e networkut brëndshë. Një mitin tha, o Elton tha, më ka ikë truri o burë, tha, më ka nëjë katër agjensi, më bëjnë sa website, ose unë jam i trash, tha, nuk ja shpegoj do të identime, tha, ose ata gjithë, tha, kanë diçka që no. E lanë këtë pjesë, nuk u morë në këtë pjesë, u morë në këtë pjesë sa website. E mora për siper, bleva host, mora domeni nga e kishtë e këtë persona tjera. Fjale dhe e mbarova, ishte diçka e 7 ditë. E ja dhash, zosh. E forta është që ati pëlqeu aq shumë sa me pazarin që kishte lënë me personat në fjalë, i futi një zarf dhe mi solli. Edhe ishte shumë interesante se ishte çmim i mirë. Edhe ishte rroga që merja për një muaj, e kupton? Në 7 ditë. Tash orë thash. Kjo është diçka që duhet ta marr shumë seriozisht, duhet ta shoh. Mm-hmm. E nëse e mora seriozisht, i ditë bukur fillova të bëja ca lobime, ca anketime, se kam mirë bukur, kam mirë me Google Map në treg, bëja regjistrime verified, i bëja për 2 ditë, gjeta një trik, ca ko, gjithë i bëni kështu për një javë, dy javë. Edhe shkaj e biznes, e qa keni nevoj, si mund të ndimoj, që mund të bëjmë mirë, nisa vetë, pasaj 2-3, përfundova ke 4 vetë ata shra, çuditshme. Edhe pasaj nisën dhe shtudit edhe shërbimet, nuk nge lage Google Mapët dhe ke website-et, fillova me spotet e vogla, se fillova bleva sa kamera, sa gjëra. Edhe filloj duke esur, duke u rritur gradualisht, pasaj pa tjetër lash dhe punën atje, se ishte më bukur pasaj që të menaxhoja vet njerëzit, jo se kisha gjë kundër punës ku isha, se më pëlqen skuadrat, por që kështu, kjo është Zeus i paga shumë, me të shërbim. Sa ku kanë kaluar nga jo, nga i zarfi parë që ke marrë dhe që të përqeu që të duke këndshëm? 3 vjetë, do të thënë, në fund të nëntorit bëjmë 3 vjetë, nga i zarfi këndshëm. Do me thënë... Por fjalla jonë është innovation, është zhvillimi, edhe kemi goxha zhvillime, por që mendoj që do mbojnë sa pyetje tjera që të them dhe janë dy gjëra të bukura që ne kemi, se s'kemi qëndruar me duke marketingu, kemi futur shpikjen, edhe sot kemi dhe një që tjetër që do jemi akoma në konkurs. Nuk do, mos më lëse do të zbulojmë nga pyetjet e pak më fundit. Po, kështu që duke prodhuar ti më këtë që duke thënë për nisjen tënde, tani më vjen aty shumë një pyetje. Me sa i nisi Eltoni atë të themi iniciativën e parë, meqense je një self-made person, sidomos në fushën e industrisë së biznesit. Po, atë që self-made, mendoj që ai që thot self-made është problemi i madh. Mendoj që të gjithë personat që kanë qenë pjesë e rrugëtimit tim të parë, janë shumë të rëndësishëm. Sepse unë kam pas njerëz që sot mas 2 vjetësh që bashkëpunojmë, kanë thënë, "Ore, si ka mundësi që pranove ti ta bënte websajtin ai djaloshi me atë laptopin krah." E kuptova dhe fillovi, dikush thoshte pathos i jo, dikush thoshte dëshira jote, do të thënë. Edhe rastësia, siç e tha dhe Viola që diko shumë faktor mendoj në këtë rrugëtimin e bukur. Rastësisht biznesmen. Duhet të hapim një temë tjetër. Po, mirë.
Me qënë se jemi tek pjesa e këtyre vështirësive të nisjes, unë do e follow up diskutimin tonë edhe me pyetjen e radhës, është cili kanë qenë ato vështirësi ose challenge të para në momentin që ju e keni nisur së biznes. Me qënë se jemi të eltoni, rivazhdoj përsëri diskutimin. Okay. Shumë bukur. Tani, nisa, isha, në fillimet e mija, normalisht, s'kisha pagesat në aja që mund të bëja. S'kisha problem stafi, që që gjë e parë që do bëja, do shikoja, kam parë, gjë e parë që bëra pas vullnetar, pas njerës që kërkoni pagesat vokla, luaja qik me oraret, kush do të punon dhe 2 orë, 4 orë, 5 orë. Po kjo kishte i gjëtë mirë se mua më dimon, dhe se më gjeneron dhe fonde që të rritesha me zyrat, blia kamera më të mira, blia laptop e më radhë dhe më radhë. Por që nga ana tjetër kjo më pengone shumë se këta, kur ja merë një dorën, shumë mirë gjës që bënin të kur. Do hiknin. Po, që dy gjëra, ose unë duhet të rrisja pagesën, gjë që s'mund do të se unë që akoma në rritje, në hape dhe parë, edhe hiknin. Në bilemi të fordën e shë, se dy vajza kanë apur dhe agjensi bastaj, mas gjithë shka është do të shë. Është arritje jute gjithë të si. Do më thënë, mund të konsiderur si arritje që të tënde që ti futet të shpirti si përmarës, ndoshta mund të kem pasë, por gjithë si diçka kam parë. Unë jam besimtar në vete, edhe delego, jam shumë e këtë pjesën, delego dhe tyrat, do të fillimisht mësoj dhe pasaj ata do i bënë vetë më mirë. Edhe jam gjithmonë me këtë që, okej, okay, unë mendoj që kjo bëtë shumë. Edhe kjo bëtë shumë, dhe më pasë në që se ti mendoj që mund të zhvillojnë, ta zhvillojnë. Edhe kjo mendoj që i kanë zhidur shumë si këtë pjesë të skuadrës. Edhe fillim ka që shumë problem. Me ikëtim vazhdimisht edhe isha gjithmonë. Stresi madh, shumë stresi madh. Do me thënë që challenge jo t'i parë ishte e menaxhimi financave, në kuptimi që këtë duhet të shlyej të parin dhe këtë duhet të shlyej të fundin, apo e kuptova gabim? Po, ishte do të thënë që mua më duheshin persona, më duheshin staff, sepse më duheshin dhe agentët e terrenit që të shkoja të takoja njerëz, merja kontakte, se marketingu këtë ka më shumë, më duheshin të bëja dhe anketimet edhe gjërat tjera, më duheshin dhe persona që në toni website-in. Dhe temi që unë ta bëja këtë punë mirë, më duhej diku këtë 8 veta. Që mos kisha asnjë stres tjetër. Edhe asnjëherë se bëra 8 veta në skuadër. Do të thonë se sa shkonin 8 veta që ndonin për një muaj edhe pasi muaj të prap vazhdoi atë mesh. E kjo ishte vështirësi shumë e madhe fillim. Po kjo gjithë vinte nga mungesa fondeve. Do të thonë ti jemi realist. Pastaj kur filluan që sepse kam pasur biznese dyqan lulesh, dyqan këpucësh, se mendon, më fal, të bëj një pyetje, se jam kurioze, se edhe kur nisi, Eltoni po thoshte që kam tentuar edhe më parë, por nuk më ka ecur dhe thash nuk bëjmë më për këtë punë. Tani që mendon që bën për këtë punë, çfarë mendon se nuk ka qenë okay me bizneset që ke tentuar më përpara, që tani është? Falenderoj shumë për pyetjen, shumë e bukur. Do të thënë tani ke rënë. Unë mendoj që unë vetë nuk kam qenë i duri për të bërë atë pjesën, ndoshta edhe mungesa e fondeve. Mendoj që në të bërë biznes, fondet kanë një aftë shumë të rëndësishme, por edhe aftësitë që si përmarrësi ka një rëndësi shumë të madhe dhe unë nuk kisha eksperiencën e duhur, le të themi. E ke parasysh se nuk menaxhoja dot. Nuk je gjendur. Nuk më i vogël. Okay. Këta gjëra mësojnë gjatë rrugës, normale, duhen ca dështime se në të kundur ku dojmë fillim disa gjëra, se në qoftë se nuk ne e ka mësuar dikush, amerikanët kanë mentorët, ne nuk e kemi shumë të mirë zhvilluar procesin edhe të mentorimit, as mindset, kështu që le të dështojmë në kurizin tonë për të mësuar disa gjëra. Sebi, do doja të ndaje me ne challenge-et e tua të para. Atëre, sfida kemi çdo ditë. Kush është si përmarë, sfidat fillon me sfida dhe besoj, nuk e di, s'do mbarojnë asnjëherë. Gjithsesi, vështirësitë e para ka qenë pa diskutim mungesa e një personeli të kualifikuar. Ne kemi filluar aktivitetin me 19 veta. Më pas, çdo muaj, shtoheshim 20-30, momentalisht jemi rreth 120 persona që punojmë.
por gjetja personave të kualifikuar është një problem dhe një sfidë jona, pavarësisht se ne mundohemi ti trajnojmë dhe të mësojmë të rinj, por momentalisht situata është pak e vështirë, sepse sa po i mëson, sa po i trajnon si ti do, gjithmonë do kemi largime, do largohen nga puna, do shkojnë diku tjetër. Pa diskutim edhe konkurenca jo shumë ndershme, është një ndër sfidat që ne kemi dhe përballemi çdo ditë, burokracitë ndryshme, probleme qoftë nëpër zyra, që rastim çdo ditë. Një vështirësi e imja personale është se unë aktivitetin e kam në Lushnjë, edhe të mendoni që Tiranë Lushnjë bëj për ditë, kështu që 2 orë të kohës time ikin rrugë. Kështu që kjo është një vështirësi që përballem, dhe të mendosh nga një vajzë e kryeqytetit, shkosh dhe të përshtatesh me persona të një qyteti tjetër, të një mentalitet komplet tjetër, se sido që të jetë rrethet me Tiranën ka një diferencë, duhet ta pranojmë. Aq më tepër femër. Do të thënë nuk jam mësuar me idenë e të pasurit një punëdhënëse femër, ndoshta edhe tre në moshë, dhe gjithmonë kam pas këto opinionet dyshuese, gjithmonë kanë qenë dyshuese. Por unë jam njëri që me këmë tokë, gjithmonë mundohem të them gjëra që ti përmbahem, nuk bëj premtime ose ta shes kompaninë ose të premtoj gjëra që janë të paralizueshme. Dhe këto pak a shumë kanë qenë sfida që i kam masur dhe që jasë edhe sot e kësaj ditë më pas gati 5 vitesh në këto fushë. Sigurisht edhe nuk e di pjesa e pandemisë ishte një... Në mendim që industria jua ishte goxha e goditur, se edhe po, nuk mi disë të ndonjërit hapur, sepse nuk, vetëm 3 dit apo 5 dit i keni qënë që mund të mbyllnit Fatmirësisht, aktiviteti Fason ishte një aktivitet që lejoje veprimtaria, do më thënë gjdo kompani prodhuse u lejua si aktivitet edhe gjatë kohës pandemisë. E mira jonë është që ne bashkëpunojmë me klient Gjerman, të cilët në 2020 nuk patën, nuk porositë, nuk u ndërprerën. Kështu që ne mund të them që gjatë gjithë kohës së pandemisë punuam, por në fillim të 2021-shit unë ndje pasoja e pandemisë, sepse ne çdo gjë e kemi me porosi, dhe në vitin 2020 çfarë ishte për të bërë ishte porositur dhe do bëhej. Ndërsa në 2021-shin do na vinin porosit që janë marrë në 2020-ën. Kështu që porosit u zvogluan, dhe patëm një lloj vështirësie sepse un kam një histori në momentin e ditën që blej kompaninë që administroja. Në atë ditë më njofton klienti që ke 3 muaj kohë sepse ndërpritet kontrata. Kështu që kam një histori shumë kështu pak, në vend që t'isha e lumtur që paralizoja atë ëndër që kisha që tashmë kompania do bëhesh e imja, mora lajmin e hidhur që klienti më thot, shiko se 3 muaj koke, do ndërpresin kontratën, sepse u hap një mundësi në përvëndet tjera, u mbyllën bashkëpunimet me klientë ndryshëm dhe u hap një bashkëpunim për ato me një çmim më të ulët se ai që unë ofroja. Se di ka pasur një moment që ti ke dashur të heqësh dorë, ke thënë që do më thënë janë shumë, dhe jo vetëm, kur themë shumë, nuk e referohem vetëm nga ngarkesës që ka pasur kompania, po edhe të gjithë faktorve të jashtëm që lidhen me jetën tënde pas punës, të cilët kanë qenë të overhell në një moment, e ke thënë, atëherë, nuk e bëj dot, është too much. Si tip impulsiv që jam, dhe të fundit e them të parën, idenë e heqës dorë e them sa herë që jam e stresuar dhe sa herë që jam e mërzitur,
por asnjëherë në një gjendje të qetë. Vetëm kur jam shumë në stres, atëherë them do heq dorë, nuk mundem më, por jo, është e kotë. Un aty që bëj e pëlqej. Domethënë, un pëlqej dhe pjesën e stresit, më jep kënaqësi, komplet puna që un bëj është e bëj me qejf. Un shkoj në punë, jo se është një nevojë, sepse duhet të shkojmë punë. Un kam kënaqësi që shkojmë punë. Dhe pa diskutim, puna ka strese, ka ditë mira, ka ditë këqija, që ndërpër që prodhimi mund të jesh shumë mirë, shumë qetë, ti mendon se çdo gjë po shkon në rregull dhe në një moment kupton që ke një defekt dhe ai defekt është një defekt zinxhir, sepse nuk është se ke atë problem tek një copë. E ke te 100, 200, 300, 1000 dhe kthehesh me ditë mbrapa. Normalisht ne punojmë me deadline dhe koha është shumë e çmuar, se fundja ne paguhemi për kohë pune. Kështu që, por, thash, ato gjërat negative i mendoj kur jam në stres, në gjendje të qetë, reflektohet nuk e hiq dorë. Ma merr mend. E jo, cilët kanë qenë sfidat e tua që nga nisja e Phoenix Studio? Kanë qenë shumë të drejtën, dhe me kalimin e kohës, normalisht, siç ndryshon biznesin, ndryshon çdo lloj gjëje, ndryshon ti vetë personalisht, ndryshojnë dhe sfidat. Sa më i madh biznesi, me ndërjun, aq më të mëdha dhe sfidat, që vinë duke u rritur gradualisht, njëkohësisht, me të njëjtat hapa dhe me të njëjtat përmasa. Sigurisht që në fillimet e mia sfida më e madhe ka qenë tek pjesa me klientelën. Siç e thash, kisha hyrë në një moshë shumë të vogël, kështu që pa diskutim që për të situar besimin e klienteve për mua ishte një punë goxha intensive. Duhet punoj jashtëzakonisht shumë dhe sot e kësaj dite mund të vetë shpallem psikologe nga e logjikës femërore, sepse profesioni jon të till pune do një punë kolosale gojarisht fillimisht që të konsultohemi, që të kryejmë sigurinë tek njerëzit dhe më pas sigurisht që të bëjmë atë që dimë bëjmë për të dhënë rezultatin sa më të bukur. Ajo që ka më kujtohet që gjati goxha, vërtet goxha për mos tënë 3 vitet e para, ishte kjo, pjesa e marrëdhënies me klientin, që ishte jashtëzakonisht shumë e rëndësishme për mua, dhe që realisht, dashje pa dashje, sa do vetë besimit apo kalimit të kohës, çaloja. Çaloja sot është tepër e thjeshtë, sepse normalisht unë nuk kam kontakte drejt për drejt me klientët deri në momentin që vin aty. Ka një asistente, ka një recepcioniste që merret. Mirë, po dikur i bëja gjithë ato vetë. Dhe këtu del një tjetër sfidë që ishte ajo e financës, që sigurisht ti si biznes i ri nuk arrije dot ta përballoje që të merrje një staf të kualifikuar që ishte për një recepcioniste me shumë eksperiencë për shkakun që merri me marrëdhëniet me klientin dhe ishte mund të ishte më aftë se ty dhe që ti qëndroje vetëm tek pjesa e profesionit. Ndërkohë marrëdhënien ta mbulonte dikush tjetër. Po si ka qenë ajo ai momenti se jam gjithmonë kurioze se kur e nis vet çdo gjë, je recepcionist, je klientit, je marketing, je edhe personi që ofron shërbimin fare. Si ka qenë delegimi i kompetentave të dikush tjetër? Do të thënë, vazhdoi të kisha atë maninë të kontrolluarit nëse po e bëjnë ashtu siç e bëje ti apo e kishe ndarë mendjen që kishe pasur momente që kishin treguar që dini ta bëni punën, kështu që i lia. Jo, ka qenë shumë e vështirë. Unë jam natyrë dramatike dhe vetë, ta kapim nga ana personale, jo profesionale. Jam njëri që, do me thënë, kur e krijon diçka vetë pa dashur që të bëhem, të tregohem as modeste, as egoiste, as një gjë e kësaj natyre, kur e krijon diçka vetë me shumë vështirësi, bësh skeptike vetë vetiu. Do me thënë, biznesi konsiderohet gjithmonë kur ngrihet me hapa kaq të vegjël, dhe do me thënë, unë jam rritur me këtë gjë. Dhe e konsideroj tani sikur kam krijuar vetë, sikur është fëmia i. Edhe ishte shumë e vështirë t'ia besoja dikujt tjetër. Sigurisht që kam tentuar jashtëzakonisht shumë, janë ndruar qindra veta për këtë, derisa kemi arritur vetvetiu duke kaluar, sepse duhet jemi realistë, arrin një fazë që ty të zhvillohet në hatë jam në biznes, dhe ti e kupton kur biznesi jot i toleron mangësitë e stafit.
Në këtë fazë ku jam sot, mund të eksperimentoj me stafin sepse tolerohen gabimet. Pra, unë kam punuar aq fort për emrin tim sa një gabim e recepcionistes kurse si nuk e largon klientet nga unë. Kupton? Dhe jam pak më i qetë në këtë anë. Mirë po, në fillim pa diskutim që ka qenë njerëz zakonisht shumë e vështirë. Ma merr mend, po për ty ka pasur një moment që ke dashur të heqësh dorë ose të zhdukur kulmi i nivelit të stresit në ciklin e biznesit tënd? Mua personalisht jo, ama vitin e parë kam pasur një farefis të tërë që më thoshin të hiqja dorë. Tërqe, po, për të shkuar drejt comfort zones që shiko, bëj një gjë që e ke rehat. Çfarë është kjo që pretendon të bësh? Çfarë është kjo që pretendon ta quash profesion me cilin fillimisht do ushqesh dhe më pas mund të ndërtosh bazat sigurta për çdo gjë tjetër. Çfarë është kjo? Kjo ishte pyetja jote. Ja, kjo është kësaj pyetje. Unë kam qenë gjithkohës shumë natyrë, do të thonë në momentin që thash ishte edhe rastësore kjo puna e Feniksit dhe okay, kishte momente që unë ndjeja shumë pikpyetje, por duke qenë pak e lidhur me botën jashtë me tregun e Evropës ose nëpër botë dhe shikoja realisht se ç'bëhej, e kisha ide shumë të qartë për aty ku doja të arrija, mirë po nuk e përcillja dot në mënyrën e duhur, sepse i bie që të merja një telefon dhe të thoja, pse mentaliteti jonë shqiptar është një çik i vështirë, tani çfarë do që të tregojmë ne për Europën apo Amerikën, janë në Amerikë ata, nuk janë këtu. E kemi një justifikim për çdo gjë të mund të merr mendja, dhe sidomos ky lloj demotivimi ose realiteti tepruar edhe të step back në një në gjërat. Jo zakonisht shumë, por sigurisht Zoti tek mua nuk arriti të perceptoj në këtë mënyrë dhe gjëja e mirë se të kësaj dite që është kjo që ne kemi sutë hapur, që mund të studiojmë se çfarë ndodh, kur them studiojmë, do të them të psikologjisë me veten tonë se ç'ndodh në tregun botror, çfarë kërkohet, çfarë duan dhe jemi pak më të informuar. Sot jemi më të informuar. Është pak më e lehtë çdo gjë. Ka qenë pak më e vështirë atëherë dhe ka qenë akoma më e vështirë po ta kapim akoma edhe më përpara, por të ndihmon shumë, domethënë, të gjithkohës njeriu duhet të ketë sinjalet e hapura. E kuptoj. Çdo lloj mesazhi që vjen nga jashtë. E kuptoj. Unë pa kaluar te pyetja tjetër do doja të pyesja edhe Eltonin nëse ka pas në një moment në atë ciklin e dështimeve në thonjë sa që ka dashur të heqë dorë dhe ti kthehet përsëri kompanisë së sigurt dhe pagës në fund të muajit. Vetëm se je mute Elton, nëse mund të bësh edhe mute, lutem. Po, patjetër. Jo, ke Zeusi, nuk do të kam pas luhatje të vogla, por jo që të treqë dorë, do të bëna atë pik. Kam pasur këto momente mos likuiditet financiar, kështu që faturat punuara, kështu që si dia ku të gjeja për të mbyllur një pagesë, ndërkohë që ndija që do vinte një pagesë e madhe, por që ishte bllokuar për ditë. Po, por që jo për të hequr dorë. Stres menaxhueshme. Po 2020 si ka qenë për ty Elton? Do të them pati oportunitet apo ishte vërtet krizë? Më i zëdëm ne futëm një gjë të bukur në nga që kryefjala jonë gjithmonë ka qenë inovacioni. 2020 tham të fusim diçka të bukur. Edhe futëm një shpikje, që edhe e patentuam këtë rast, po kur thu fjalë shpikje në shqip duket ti u ça po bën. Por në të vërtetë është një billboard, një platform me përmasa 50 me 50. Që vendosen në përyrje pallati, në për ashensore, në yrje kafe, tualet kafeje. Gjithë kjo, nga kjo që u nëzitëm nga eksperimenti i Joshua Bell. Joshua Bell është i violinist i famshëm, i cili u shonë shumë shtrenë për ta gjuar pra i bje violinës, po është një ditë bukur, ha i tha po dalë aty ke metroja, me violinë dhe po i bje falas për njerëzit. Por gjithë njerëzit nga që ishin në vonë për punë, nëse ishin në nxitime sipër, nuk ndalove askush, vetëm një fëmijë vogël. Edhe ne këtë koncept arritëm krijoni me këtë flyacin, që mund të jenë billboardet mëdha për gjithë Tiranën, shumë mirë janë, reklamë janë ato brand, por që këto billboardet tona, edhe vendosur në një palladit, a i për ashensori, shef fatyldar, po, Studio Phoenix. Edhe kjo është, na kushtoi çiksi shumë të vërtetën. Edhe Covidi pastaj erdhi. Edhe i zotë disi si a dolën, por që me sa duket
Billboard-et ishin printime apo ishin Billboard-et janë materiale. Janë një lloj xhami, le të themi, që vendoset, ngjitet dhe pastaj reklama vendoset si print. Për shembull, nëse një biznes do të vendosë reklamën, printojnë reklamën e biznesit dhe vendosen nëpër këto billboard. Vendosen 50 copë në të përgjithë Tiranën, do të thonë zonat që ne mendonim që ishin më të prekshme, edhe në zona ku klientët na thonin, le të themi kishim një klient që kishte ambulancë, edhe tha normalisht logjika afër spitaleve, kështu që kapëm lokalet afër spitaleve dhe ngjitëm billboard. Dhe pas nis, kjo është një lloj networku që është shumë i lirë, është më i lirë se një reklam e bërë në rrjetet sociale, por që mendojmë neve dhe duke parë rezultatin që kanë dhënë, pamë që ishin goxha afër dënse. Mendoj që ishte një hap shumë i bukur, fiksë në kohën kur erdhi, si thon, risku i madh COVID-19, sepse arritëm të gjeneronin ca fatura shpejt e shpejt, edhe t'ja inim se COVID-i ndikoi goxha keq në pjesën e marketingut. 70% klientëve sapin telefonin, kur fillon të hapin telefonin, ishin na jepi tjetër çmime me radhë, thon. Pati avarit nga. E kuptoj, po a kishit ju në ato konkurentës të ngjashëm që bënin përveç billboardeve të mëdha në hyrjet e Tiranës apo brenda qytetit? Jo, ky billboard i vogël nuk e ka asnjë tjetër, asnjëri, domethënë diçka e re. Plus që ne e padëmtuam, domethënë nëse dikush do marri, por që këtu Shqipëri funksionon kjo padëmtimi shumë shumë jo mirë, mendoj unë se dikush mund të shtojë një gjë të vogël edhe sigurisht diçka e re, por gjithsesi kjo ishte një mënyrë e mirë për të përqendruar në treg pasi kompania marketingu ka plot. Edhe okay, ne bëm diferencën me disa pikë, dikush tjetër bëm diferencën me disa pika të tjera më të forta, por që ne kemi disa risi bukura që kemi dhe i tjetër në këtë vit. Po, e vazhdojmë këtu pyetjen e radhës, se çfarë ka qenë ajo që keni bërë ndryshe në 2021-shin krahasuar me vitet e tjera më përpara. Meqense ke të drejtën e fjalës, vazhdojmë përsëri pastaj elton me. Po, 2021-shi kjo ishte, domethënë, kuptuam që situata ishte shumë rëndë, gjithë klientëve që kishim, ju çuam një sepse 70% filluan me emailë, me mesazhe shumë ndryshme dhe menduam që ta po ndodhë, si është edhe, filluan të dhe thënë, okej, okay, kemi ca ullje, kemi ca paketa të reja, idin e sy, kemi këto, përshërë, edhe filluan që të rivinin fonde. Ishim biznese gjatë Covidit që nuk dilin dot, por ne kishim leje, se biznesi jonë nuk mbyll në asnjë moment. Edhe shkonin ke klienti, i merrnim çelësat e biznesit, shkonin ke biznesi, ju bënin foto produkteve, ja çonin prapë çelësat e biznesit, edhe kur klienti shiste online, shko meri produktin, e qërinë ke kompanija postës, se të dhëmë që praktikisht bënit ju biznesin duke lehtësuar personin që ishte si përmarës. Edhe një gjë që duat ta theksoj, kishim nga 2-3 klientë që gjatë që kohës tonin, këto lekte website-i po t'japë kontë, në bisede si, për e ke përës? Se mundohet të jem pak friendly me klientin. Si? Se ishte ky mindset që duke i sikur website-i nuk po bënte funksion, ose nuk ishte... Nuk po funksionon, dhe po, kam marxuar për një e-commerce, për 2 vjetë është ose një klient, ka shlek që një sot e di, do më dhe ku po shkojnë, edhe aronde që gjdo gjë funksionon në basë sales, së është që në gjinë optimalisë, rankimë të lartë në Google, edhe eforta është që këto klient që erdi momenti që unë isha shumë i lumtë, për që jam mesar, e shikon që lekët nuk ishte një kohë. Edhe sepse ata po fillonin të merin, ishin të pare që merin feedback. Sepse kishin tani ca ura të nërftuara, ndërkohë që tjërë ata ka nërtu website-en gjatë Covid-in. Ashtu se që ranë fillim, më gjanë? Ashtu se që ranë fillim, pati diku nga një muaj e pak që gjithë i zuri paniku, po ashtu pati dhe një shpërthim, që arrita që njerëz ju jepni një klientët tjerë që nuk duhet një website, edhe pati një shpërthim bukur nga muaj 3-4 që edhe ishim gati për fundimit të argës. E, kuptoj.
E kuptoj. Po ndodhi kishim jare, kishim në mënyrë. E kuptoj. Se çfarë kanë, çfarë është bërë ndryshe në ju në 2021-shin? Në 2021 ishin një ndryshim thelbësor sepse nga një klient kaluam në 3 klient. Dhe domethënë kriza na ndezi motorrat që mos ishim të varur vetëm nga një klient, të cilët ne patëm ato vështirësitë dhe atëherë u lidhëm me 3 klient njëkohësisht, por kjo tani është në vërtet një sfidë e madhe sepse ne duhet patjetër të realizojmë ato kontrata që kemi lidhur dhe duhet të zgjerojmë aktivitetin dhe nuk është se ne bëjmë ndryshe atë çfarë ne kemi si aktivitet primar, nuk mund të ndryshojmë sepse ne tashmë në atë fushë jemi futur, siç ju thash është prodhimi i veshjeve profesionale për industri të ndryshme dhe atyre spitalore. Kështu që ne këtë destinacion kemi si aktivitet, por duhet të zgjerojmë numrin e punojësve, po mendojmë të hapim një pikë të dytë në Tiranë. Apo vetëm prodhimi. Ne nuk shesim dhe nuk prodhojmë asgjë për tregun shqiptar. Ne çdo gjë e kemi për tregun gjerman. Kemi bashkëpunuar edhe me klient italian, por e kemi parë si më të sigurt tregun gjerman. Dhe bashkëpunimi me gjermanët deri tani na ka realizuar i suksesshëm. Kështu që një nga projektet që ne kemi është të hapim një pikë të dytë në Tiranë. Tirana ka shumë fason dhe normalisht do jetë pak sa e vështirë, por ne kemi mendojmë që duhet ta provojmë. Duhet ta provojmë dhe të divizioni juaj për të paktën 2 deri në 3 vitet e ardhshme për të futur në një treg të ri ose për të prodhuar në Tirana, po ka ndonjë vizion tjetër se ku do shkojë biznesi juaj? Tani, ideja është të vim njerë në Tiranë, mos të bëj vetë mund dhe bashortim, vajtë ardje, po një pjesë e prodhimit të vim në Tiranë, dhe mendojmë që të prodhim të shka dhe për tregun shqiptarë, të fusim të shka tonën, por e folëm pak më parë bashkë që është shumë vështirë të gjesh disa profesionistë këtu në Shqipëri, si që janë inxhinierët tekstil, si që janë modelistë, teknikët e prodhimit, të cilët ne na e vështirësojnë punën. Ne i kemi të gjitha mjetet, por nuk kemi njerëzit. Do të thonë, përderisa ne e prodhojmë dhe na vjen një copë, të cilës fillon pritet, futet në prodhim, del komplet diçka e përfunduar, paketohet dhe eksportohet. Ne nuk kemi njerëzit për të realizuar këtë gjë. Domethënë duhet gjejmë një modelist, qoftë italian, qoftë turk, të cilët kemi parë mundësira bashkëpunimi, që të bëjë një prodhim tonin. Ne ta qepim dhe pastaj gjejmë tregun të brendshëm se ku mund ta shesim atë si produkt. Por që këto janë gjëra që janë të realizueshme, por që duan kohën e vet. Patjetër. E djol, po në 2021-shin në Phoenix Studio çfarë është bërë ndryshe dhe pak a shumë kush është vizioni juaj për vitet e ardhshme? Phoenix Studio në 2021-shin janë bërë shumë gjëra ndryshe. Ne patëm një fluks të papërballueshëm për shkak të mbylljes që u bë një vit më përpara. Ne punojmë zakonisht shumë me klientë nga jashtë. Pra, me turizmin sezonal punojmë zakonisht shumë dhe një vit më parë, në 2020 nuk arritëm dot që të punonim siç duhet, sepse nuk arritëm dot të vinin shumë persona, kështu që pothuajse treqëreku i klientelës ju bashkua klientelës të 2021-shit, dhe ishte sfidë një vete për ballimi. Për posë kësaj, ne gjithashtu Feniksi është degëzuar, ne kemi marë ekskluzivitetin e një firme ruse, një linje produktesh, apo s'ka fatë vetëm për vetula, sepse Feniksi për vetula është. Kështu që në 2021-shit mund të quajmë që është edhe situash viti i degëzimeve, jemi shpërndar pak në një treg që nuk është se e njohim, dhe aq mirë, nuk po vjen në emrin e Feniksit, por është totalisht i mbuluar dhe investuar nga Feniksi, kështu që detyrimisht lidhet.
Absolutisht. Dhe prej maj jemi akoma në në krijime themelesh. Besoj se po ja arrim më së miri. Feniksi, shoqëri i Zotit arrin të mbuloj eksperimentet të kësaj natyre, sepse unë çfarë do që të hap në vazhdimsi do ta quaj prapë eksperiment. Dhe kjo është 2021, e ky është Feniksi, ka krijuar bazat shumë të sigurta, fal Zotit. Ne punojmë në shumë qytete në Shqipëri, në katër qytete në Itali. Shumë shpejt jemi në dy qytete të tjera në Gjermani, në trajt bashkëpunimi gjithmonë. Kështu që është okay. Kemi pasur lëkundjet tona, por kemi pasur në lëkundje më të fortë. Është shumë suksese në çdo eksperiment të tëndit në fushën e sipërmarrjes. Jam e sigurt që do ketë sukses po ashtu si dhe Feniksi. Unë nuk do e lë dot pa e mbytur podcast ton të sotmin pa ju pyetur ju nëse do e sugjeroni apo jo ju sipërmarrjen tek të rinj të tjerë që ndjekin podcastet tona. Sebi. Mendoj se sipërmarrja nuk është diçka që mund të sugjerohet. Mendoj që çdo njeri që e ka të ndjesin që mundet dhe e njeh veten e vet se çfarë karakteristikash ka, mund ta provoj këtë si ta marri përsipër të bëj diçka, domethënë mos ti lej përgjysë ato ëndra, po të çoj deri në fund. Por që t'ja sugjeroj është diçka që nuk mund ta them, por të tentoj. Asnjëri nuk duhet të rri pa tentuar dhe pa e çuar deri në fund atë dëshirë që ka. Por nuk është diçka. Shiko, sipërmarrja në Shqipëri për mendimin tim ndryshon teoria me praktikën. Nuk e di a ndodh në përvendet e tjera, por përvendim, unë kam studiuar administrim biznese. Dhe me atë që përballem çdo ditë, me atë që kam mësuar, jam pak larg. Domethënë, ideja ne kemi ato termat e përgjithshme, kemi një ori, por me atë që përballem çdo ditë, mund të them që shkolla luan rolin e saj dhe pa diskutim është shumë mirë kur kemi sipërmarrës të shkolluar, por kemi plot sipërmarrës që janë bërë sipërmarrës pa u formuar në për shkolla. Kështu që është vërtet edhe tregu ndërkombëtar ka plot të tillë se fundja edhe Steve Jobsi vjen nga mos futja në për auditore, por kjo bën përjashtime. E vjoll, ti do e sigjuroje të rinjve si përmarjen? Shiko, unë nuk mund të dalë dhe të them mos e bëni ju, se vetëm mund të ta bëj. Se po ta them që do të sugjeroj, i bie që të po them në një mënyrë apo në një tjetër. Kështu pa diskutim që unë e sugjeroj, pastaj se sa njeriu është i aftë që të eci dhe të ngrej të themeloj gjëra, biznese, aktivitete e të tjera të tjera, është tjetër gjë. Iniciativa nuk duhet mungoj, duhet marrim parasysh që kemi një treg që ka shumë ankësi, si në burime njerëzore, ama si në sipërmarrës, mos të themi që çdo i vetë shpallur sipërmarrës apo zotëron një biznes minimalist plotësojnë numrin e duhur. Ne jemi një shoqëri që kemi mungesa teksuara edhe në sipërmarrje, sidomos breziri, që për fat keq po investojnë vite të tëra shkollimi që unë jam të shko, absolutisht të shkollimit. Mirë po janë të pozicionuar shumë njerëz, shumë studentë janë të pozicionuar në përdek që nuk ju përkasin, shumë si përmarët zëtërojnë biznesi që nuk ka një uri. Dhe më tani, jemi në një situatë kaotike. Ka diskutim që unë e sugjeroj, ka benefitet e saj, ka përgjishësit e saj. Nga si përmarëja nuk të vjen absolutisht asë një gjë e keqë, përveç se përgjishëmërisë, edhe nëse dështon prapë bëhesh i përgjithshëm, thjesht njeriu duhet gjej atë që ditë bëjë më mirë dhe patjetër që do të duar trokitet. E kuptoj. Elton, ti do të sigurohesh sipërmarrjen? Në çemi sipërmarrjes, mendoj që do të jesh një oportunist i mirë, kështu që un po marr mundësinë time të fundit këtu. Për të thënë që 2022 do jetë viti jonë më i frikshëm nga që kemi qenë më parë. Mm-hmm. Do fusim stok pikalin, magazinë më të madhe të shqive online Shqipëri. Do ketë White Angels, do ketë akselerime financiare për biznesmen në problem, do ketë lere me kripto. Kështu që u mendoj që nuk ka rëndësi fare ku e nisë. Ti mund nisësh me një kamër vogël dore, qofse ke guxim edhe e do atë që bën. Pa tjetër mendoj që shumë rrugë do të apen, shumë mundësi do të shfaqen, por
sa do e kapër shtimun si në vend. Do të dish të shfrytëzosh. Person i duhur në vendin e duhur, në kohën e duhur. Si të thua? Po thoya duhet të dish të shfrytëzosh. Po, po, do të patjetër. Edhe unë mendoj që nëse dikush e ka, e shef që e ka të nxitje të brendshme, shef një kasetofon, është i mirë në komunikim, i vjen mundësia, them, jepi drejtim, mos si ka dështo mos ta bëjmë kështu tani se gjithsesi po të ndërpresi i bie që gjithsesi do presi nxitjen e brendshme si Robert Kiyosaki. Po, e kuptoj. Jo, po, ideja, shiko, duhet ta kuptosh. Pa, qofse nuk ke një eksperiencë. Unë e kuptoj, po, është pa diskutim. Jam shumë dakord. Por, mirë, po edhe të ri duhet nxitur, mendoj se dikush duhet ta bëjë, e kupton? Po patjetër. Po që qoftë nga një supermarket, qoftë nga një biznesmen i suksesshëm, siç po e bën tjerët, unë akoma nuk e shoh veten si supermarket suksesshëm. Akoma mendoj që kam hapa tjera për të bërë, shoh veten diçka më të madhe. Kam përshtes me ndiftë, unë kemi kohë. Kështu që duke qenë që unë nuk kam histori suksesi akoma, jo, deri diku, mendoj që mund të them që s'duhet dorëzuar kurrë, them ata që më dëgjojnë dhe vetes time. Është shumë e rëndësishme. Por je një histori shumë e mirë për të inspiruar që oportunitete ka, oportunitete duhen ditur të kapen dhe pastaj secili sipërmarrës ka rrugtimin e vet drejt ngjitjes për të arritur në atë që e konsideron, le të themi, majën e suksesit të qytetit sipërmarrës. Dhe unë bashkë ngjitem mendimit të Eltonit kur flasim për sipërmarrës të suksesshëm, ne jemi një shembull pozitiv pa diskutim. Për gjithë bashkëpunëtarët e on ose për të rinj që duan të futen kësaj fushë, të marrin iniciativën e sipërmarrjes. Unë nuk e mendoj veten si një sipërmarrëse e suksesshme. Unë e mendoj veten si një sipërmarrëse me një histori pozitive dhe por tani suksesi ka nuk e di tani se kush do jetë vlerësues i suksesit. Po çesh kjo më. Gjithsesi, unë e vlerësoj shumë pa tjetër që do ketë indikator stacion për të matur suksesin, sepse çdo gjë do të jetë relative deri në momentin që të matet, të vendoset një metër, që dhe ky do të jetë relativ se çfarë konsiderohet shumë e suksesin dhe çfarë konsiderohet relativisht i suksesin, por i bashkon dhe u mendimi tuaj që secili prej jush është një histori motivuese, një histori e cila patjetër duhet të ndjekur dhe patjetër duhet të promovuar dhe thënë kjo, unë do doja që t'ju falenderoj sot për kohën që shpenzuat me ne për të ndarë rrugtimin tuaj në sipërmarrje, dështimet edhe vizionin e 2022-shit. Faleminderit Sebi, faleminderit Eltonit, faleminderit Eltonës. Ndërkohë që të dashur miq, bashkë do shihemi këtë të shtunë, duke qenë se podcastet tona do të jenë dy herë në javë tani më, të mërkurën dhe të shtunave. Nga unë, natën e mirë dhe shihemi përsëri. O sa lehtë më qenë prind. Shkollimi i fëmijëve kur nuk ka qenë më i lehtë. Unë mund t'i kem të gjitha informatat rreth fëmijës tim në vetëm një minutë. Përmes sistemit Power School, unë si prind i American School of Kosova, mund të kem qasje në notat, në detyrat e shtëpis, sjelljen, aktivitetet dhe gjithçka që ka të bëj me shkollimin e fëmijës tim, prej kudo në botë, vetëm me qasje në internet. Unë komunikoj drejt për drejt me secilin nga mësimdhënësit vetëm me një klik. Informatave mund t'ju qasën përmes çdo telefoni të mençur mobil, përmes iPadit ose kompjuterit. Ejani edhe ju dhe shihni pse American School of Kosova është shkolla më e mirë për fëmijët tan. Tani është shumë lehtë të shkollojmë fëmijët dhe të jemi të informuar në çdo çast. American School of Kosova, duke arsimuar liderët e së nesërmes për një të ardhme më të mirë.